Sot, raportimi partive politike është thuajse tërësisht formal dhe monitorimi dhe verifikimi nga KQZ i këtyre raportimeve ngelet vetëm brenda kuadrit formal dhe sipërfaqësor të vetëm asaj çfarë vetë partit raportojnë. KQZ nuk ka sot thuajse as pak autorizime ligjore për të shkuar më thellë në vërtetimin e përmbajtjes së raporteve që paraqiten nga partitë politike. Në lidhje me këtë po jap një shembull. Një parti politike e cila ka raportuar një dhurim të caktuar nga një person juridik ose fizik, e prezanton në raportin e vetë, por KQZ nuk ka mundësin për shumë të verifikoj nëse ky person juridik apo fizik i ka kapacitetet për ta bërë këtë dhurim. Do një hapsirë e financive private do t'i bëj financat e partive akoma më të mbyllura, më pak transparente dhe me mundësi më të mëdha ndikimi nga burime të palishme, burime kriminale dhe burime korruptive. Në këtë kuptim, mbeten në favor të një financimi nga buxheti i shtetit i cili është i matshëm, i kontrollueshëm, qarkullon nëpërmjet sistemit bankar, i jep më së shumti mundësi organeve që ligji ka ngarkuar me detyrën e mikqyrës të kryejnë më mirë kompetencën e tyre kontrolluese.